Gjergj Cukali, njohur si i forti myslimshyri, do të qëndrojë në burg si dyshuari kryesor që organizoi atentatin me eksploziv ndaj Gjon Metës, i cili mbeti plagosur në këmbë, por për fat mbijetoi. Në seancë, prokuroria relatoi dëshminë e nënverjakimit, njërit prej dy kushërinjve të akuzuar si bashkëpunëtor të ishte dënuarit, i cili deklaroi se Cukali i kishte kërkuar të vrasë me eksploziv menën. Jakimi ka pranuar të bashkëpunoj me drejtsinë dhe të rrëfejë se përvënjen e bombës me eksploziv në automjetin e menës. I forti myslimshyri i kishte ofruar shumën prej 30.000 eurosh. Bombën ai solli vet ai, rrëfeni akuzuari. Ai thotë se bashkë me kushërirën e tij e dëmond Jakimin, e vun bombën pranë automjetit pasi nuk mundën ta ngjisnin poshtë. Për shërbimin ata ishin paguar nga Gjergj Cukali vetëm 2.000 euro, nga shpërthimi minës me celular. Gjon Meta mbeti plagosur. Nga të dhënat e hetimit rezulton se Cukali ka vepruar për interes, pra kundrejt parave, edhe pse ende nuk janë zbuluar urdhëruesit e krimit dhe motivet. Kjo sepse mes të arrestuarit dhe shënjestrës së atentatit nuk ka njohje. Mbi Cukali rëndojnë dyshimet për vrasje me paramendim, mbetur në tentativë për interes, shkatërim prone me eksploziv dhe armbajtje pa leje. Dy kushërinjve dëmon dhe nënverjakimit masa e sigurisë arrest me burg, ju është komunikuar më herët.